pasi e priti për mbi një orë përballë lokalit, vrasës i biznesmenit Ardian Nikulaj, futet i qet brenda dhe ekzekuton atë me 7 plumba. Në pamjet e kamerave të sigurisë të lokalit, shihet fillimisht 55-vjeçari Nikulaj, i ulur në tavolinë, i cili nis një bisedë me telefon. Pikërisht në këtë moment, në lokal hyn autori me skafandër në kokë, maskë në fytyrë dhe jelek fosforeshent. E përshëndet me dorë viktimën, e cili ja kthen përshëndetin dhe nuk ja heq shikimin. Vrasës i del përpara, i afrohet tavolinës ku qëndronte Nikulaj dhe në ecje sipër, nxjerr pistoletën nga një çantë që e ka në brez dhe zbraz drejtit të gjithë karikatorin, duke goditur në gjoks dhe në kokë nga fare afër. Televizioni Klan vendosi të mos i publikoj këto momente sensitive. Pas vrasjes, autori drejton pistoletën një prej punonjësve të lokalit dhe largohet me vrap andej nga erdhi. Merr motocikletën me të cilën kishte shkuar në Shëngjin dhe e largohet. Gjurmët e tij arrin deri në gjadër. Policia ka kontrolluar disa banesa dhe ka shoqëruar disa persona për t'i marrë në pyetje, por dëshmitë e tyre nuk kanë qenë ndihmës për hetuesit. Shpresat më të mëdha mbeten te kamerat e sigurisë, por maskimi i vrasësit me mask anti-Covid, skafander dhe veshje fosforeshente e bën thuajse të pamundur identifikimin e tij. Prokuroria dhe policia kanë dyshime se bëhet fjalë për një vrasës me pagesë, por deri tani nuk është përjashtuar asnjë pistë hetimore. Viktima ishte një emër i njohur në qytetin e Lezhës, si biznesmen dhe për shkak të përfshirjes në politikë. Ai ishte antari i Këshillit Bashkiak të Lezhës dhe kandidonte sërish për të njëjtin pozicion në zgjedhjet e 14 majit në nciklin e Partisë Social-Demokrate.